Wat u toch aan schoft. Ze moet zo toch aan? Ze prijst die kaart in kerspi, maar je prijst jelle spi po elektronen. Hoe kom je orde niet op to den papa den, po kusine juzik in orde? Tohot. Se doren? Nimeti, e che hanno ricci sa chi sen po ser kres, e da tu kan prezi pa koblet, po jem lua, s'po mujmo, du me cu te fmija te gru, te gruja jute. Unë nuk kam grue, unë ka hup. Unë jetë këtu në mes të fshatit, në vetmi dhe qëtësi. O ti tëmë ti ke pos, vish trungë s'ke pos kur. O zot, dikush jetë ti që më flet pa pikë respekti me mu, dhe më ofendon shtepin time. A e din që sa javë nuk i kom për i thajtë? E qa ko lidhe tash kjo? A ti që të grithi. Kun bre grithi? Hej, o ti, mërë! Kush mërë e kuto me prej bushën të? Kame! Whoa!